Ajaragi. Sifni nuk arria ta guptoj krejt peshën e asaj që pëndote. Por një zhë ishte e short për mua atë bot. Si në filma epik, ishte një betej mes të mirës dhe të keqës. Mes liris dhe robris. Mes jetës dhe vdekjes. Unë, sigur se të gjithë moshatarët e me, e kam djerë në palcë, pa barazin, dylle në shkollave, dëbimi nga shtëpia.